Institucioni i Presidentit u shndërrua në një muzej historisë të Tiranës në 104 vjetorin e shpalljes kryeqytet të vendit në Kongresin e Lushnjës. E shkuara u shpalos përmes dokumenteve autentike, fotografive, pikturave dhe botimeve të autorëve të kohës. Artizanët mbartës e përquës të traditës ekspozuan punime të ruajtura prej shekuish, artist të njohur solon tingujt tradicional të kryeqytetit. Por edhe vargje për Tiranën. Ina Tiranës m'genem gjak, e ne po t'i hapër syt mirë, do t'i vresh këtë njerës gjevahir. Të ftuar nderi ishin personalitete të mjekësisë, drejtësisë, kulturës, arsimit, medias, si dhe përfaqësues të familjeve autoktone të Tiranës. Presidenti vlerësoi kontributin e tyre për Tiranën si kryeqendër e Shqipërisë, si dhe zemërgjërsinë e bujarinë që kanë treguar ndaj të ardhurve ndër vite nga trojet e tjera shqiptare. Historia e qytetit është padyshim historia e mrekullueshme e banorëve të Tiranës. Se cila gjenerat la gjurmët e saj në histori, arkitektur, urbanistik dhe mbi të gjitha, në frymën e saj patriotike, adetare dhe pro-perëndimore. Begaj bëri thirrje për vazhdimin e ruajtjes së traditave dhe kulturave më të mira të së shkuarës në rrugën drejt së ardhmes si metropol. Kryeqyteti është transformuar ndër vite nga një nyje që lidhte rrugët kryesore të trevave tona në qendrën kryesore politike, ekonomike, sociale dhe kulturore të Shqiptarisë. Tirana është një histori suksesi. Tirana u shpall kryeqytet i përkohshëm i Shqipërisë në nënshkurt 1920 nga Kongresi i Lushnjës dhe pjesëtarët e Këshillit Kombëtar hynë në qytet në 11 shkurt 1920. Përfundimisht Tirana u shpall kryeqytetit të Shqipërisë në vitin 1925 nga Asambleja Kushtetuese.